Po e nisi me Genta Ismailin, e cila tashe disa muaj me radh nuk patëm rast tashojm askund. Pas hitit të saj të fundit në bashkëpunim me DJ Dallol Un me ty, ajo për 2 muaj nuk u shfaq askund. E keni kërkuar vet, ja ku asollëm. Me siguri se ju intereson të dini çfarë ka bër, me kënd ka bashkëpunuar, cilat janë këngët të saj të reja, projektet, a është ende single etj etj etj. E për të gjitha këto mos e mirë na tregon materiali përgatitur në vazhdim. E shohim bashk. Pas gjithë sfidave të ndryshme që i kaloi në vitin që lëm pas, si albumi, koncertet, pjesëmarrje televizive të ndryshme, udhëtime, takime me fansa, surpriza thashëthëme, lodhje gëzime, hidhërime, përgatitje, suksese të tjerë. Atraksion për të gjithë. Është kjo këngëtarja Genta Ismaili, tash e një kohë ka pauzuar në muzikë. In the house, baby. E veshur si zhvishën të gjitha vajzat e tjera, na pëlqen që nuk është e grimuar. Syzët janë të rëndomta, megjithse këngëtarës i përshtaten. Për më shumë rreth mungesës së saj në skenë dhe më gjerë, Genta vjen në këtë intervistë, shumë fresh, energji e pozitivitet. Isha në Amerikë, vizitova familjen. Dy mujt e fundit që nuk isha në Kosovë, kom shpizu me vizitu familjen dhe me shpizu kohën me ta, me kalu kohën me ta. Këngëtarja gjatë qëndrimit në Amerikë, përveç pushimit, ajo ju bashkan gjitë edhe një biznesi familjar. Sa isha në Amerikë, për momentin jëmë kyqë edhe në biznesin familjar, babi tem, është saloni i veturave. I kemi gjitha veturat, saloni i thirret Slozi, Auro. Edhe tash jam bashkë me babin në biznes. Edhe jam, I'm a part of it, jam pjesë e Slozi. Guximi ishte kënga që i solli suksesin më të madh të këngëtarës deri më tani. Nuk kori sukses vetëm në trojës shqiptare, por edhe jashtë kufive. Këngë që qëndroi në top lista evropiane, e huazuan nga shumë këngëtar ballkanas. Madje është dëgjuar edhe në reklama suedeze. Po mendoj me realizu tash në gjuhën angleze, këngën Guximi. Ishte hiti i verës, një kong që është pëlqy për publikut këtë verë, i ka bo mu një mirë njerëz, i ka shti me këty, mu disponu, edhe kjo është knaqësi për mu. Si shumë këngëtar, si duket edhe Genta po synon të depërtoj në tregun evropian. Nuk është vetëm kjo, këngëtarja dhe pse nuk është faqur në media gjatë 2 muajve, nuk ka rreshtur së punuari. Kam disa projekte cilat unë i kom realizu deri më tani, njëra prej tyre që du me cek që është special është me një vajzë të vogël e cila i ka 7 vjetë. Është një këngë ritmike, është R&B, është në gjuhën angleze, Gents për Vluka e ka realizu këngën, edhe mendoj që krejt ka me pëlqyze për një me është një këngë shumë ndryshe. Saj përket klipit, për momentin jemi besedime. Give all your energy, make you shake, I'm gonna make you clap, I'm gonna make you spin, I'm gonna. Yay, ekskluzivisht për Prive. Vitin që lëm pas, Genta solli 17 këngë të përmbjedhura në albumin Guximi. Se çfarë do të na servoj këtë vit, tregon ajo vetë. Këngë të reja, album nuk kam menduar, nuk kam kohë për momentin me realizu albumin. Ndoshta filloj me punu për tjetrin vet ose mas 2 vjet prej tash, po për këtë vit jo. Për këtë vit vetëm do ketë këngë kështu, single. Edhe duete bashkëpunime. Edhe pse 2 muaj pauzë, Genta nuk mungoi në gazetat roz. Ajo fundit që është përfolur për këngëtaren janë linja trupore, kështu duke komentuar që ajo nuk qëndron më në formë të mirë dhe me linja të rregullta si ajo e dikurshmja. Pe që jem all man, vetëm si këngëtare që jem dalë publikisht si këngëtare, diskutohet linja të trupit tem, që kom shtu pesh ose s'kom shtu pesh. Për momentin, unë po ndihem mirë,
jam e knashur me trupin tem, edhe kam shumë femna cilat mu për cilin, si në stil, si në pesh, si në duke, po ashtu edhe në kong, jam e knashur për ato, edhe vazhdoj me vazhdu që shem të vazhdu. E saj për këtë dashuris, Genda vazhdon të jetë e njejta. Ende vazhdoj të jem pa të dashur, jam single, si jam pa dashuri, po jam pa të dashur. Nuk në ambetë tjetër vetë se t'jallëm kohës, kështu duke i uruar suksese Gentës. Unë për shdo vetë rritëm në shdo aspekt, si njeri, si artiste, edhe besoj që kam e qenë më ndryshe, flasë mënyrë pozitive, për mirë, në ndryshe mundohen, ta bëj shdo vetë. Edhe këtë vetë, do ketë atmosferë, ku është Genta, që aty ka atmosferë, që aty kallët veni. Kështë që aty me konë.